edhe artë për saksu diçka. Shoqata e arkitektëve ka kërkuar Komisionit të Veprimtarive Prodhuese që gjatë kalimit nën për nën të ligjit për planifikimin e territorit të përfshi konceptin e hapësirave publike. Sipas Maksimit Trojogjit, mungesa e këtij koncepti do të bëjë shtetin e pamundësi që në të ardhmen të mbrojë interesat e qytetarit në momentin që zihet një hapësirë publike. Nëse neve nuk trajtojmë dhe nuk fusim konceptin e hapësirës publike si një element që duhet ruajtur, duhet vlerësuar dhe duhet zhvilluar, ne kemi dëmtuar pikërisht atë element që është kryesori për qytetin, cilësinë e jetës. Nesër pas nesër nuk vë dot në ruajtje pikërisht atë që është pasuria e përbashkët e një komuniteti. Shoqata e arkitektëve kërkoi që edhe gjatë miratimit të planeve vendore të përcaktohet qartë mënyra e shtrirjes dhe ndërtimit nëpër qytete. Plani i përgjithshëm vendor i Bashkisë Tiranës, mënyra finale si u miratua, është miratuar me intensitete që lën diapazone zhvillimi nga një njësi deri në dy njësi. Ty mund të ndërtosh nga 5 kate deri në 10 kate, është e njëjta gjë. Komisioni i Veprimtarive Prodhuese që është përgjegjës për çështjet e territorit do ja sugjeroj këto kërkesa Ministrisë së Zhvillimit Urban. Ligji i ri për planifikimin e territorit vendos kushte të ashpra për ata që ndërtojnë paleje, duke përfshirë këtu dhe kompanitë e ndërtimit.